Zotisina, ma trego pak si e ke ulur avionin nga 6000 metra. Me motor të fikur. Po. E para pse u fik motori, do me thënë ishte diçka që mund të ndodhte normalisht, do me thënë një pilot e di që mund përballet një ditë edhe me një situatë të tillë, besoj po. Si rregull. S'duhet të ndodh. Nuk duhet të ndodh. Po ja që edhe njeriu ndodh si i bushon zemra, ha? Edhe nuk jeton më pasaj. Edhe punë motori këtu. Na u fik motori, mu fik motori, isha vetëm në lartësinë 6000 metra. Ku? Në çfarë rrugë? Kam qenë në Ostrovic. Në jug të Tomorit. Lartësinë 5800-5900 metra. Teren i vështirë besoj. Malor, kuptohet. Dhe i raportova dhe që lutërimit. Më fik motori. Ai nuk e besonte. Çarhe 16. Më shfik motori. Nuk kuptova. Ai kuptonte shumë mirë. Por nuk dinte ç'të thoshte. Jo vetëm kaq, por nuk e besonte. Sa e ke xhiro 0, temperatura 0, sipas atyre parametrave që duhet të ishin. Edhe ishin pak 0. Zhurmë s'kisha. Do ulemi së bashku. Jo, fillimisht tha përgatitur për të lëshuar motorin në ajër, se jo pse fiket për një arsye, se për një tjetër motori në ajër, edhe mund të lindizet. Domthonë, po ta fikish vetë, ai lindes prapë. Ndërsa ky e kishte një problem. Që e kputur boshti i pompës vajt, nuk kushin kushinetat e turbinës nuk vajisen më dhe që e kputur turbina nga kompresori, domthonë, kishte dalë jashtë përdorimit në të gjitha drejtimet. E kuptoj. Sa kur vim tokë, ndjes pas pariu më herë ish komisari i regjimentit, Fari Bupsi, pilot i klasit parë, ndër më të mirë, bashkë me babaqen dhe me Nikon dhe Edipi, vajtë dhe të turbina, turbina ishte kalajisur, të mund. Ju keni parasysh enë të bakre që i kalajisin dhe që të mos ketë bakër, ashtu që bërë dhe turbina, të mund ishte shkrirë, kushinet. Nuk rindisish ma. Mi këtë dhe unë provoja për të rindezur aeroplanin ajo, motorin ajo. Bëra një lindezje, nuk undes. I raportova, bëra provo, nuk undes. Përgatitu prapë, se e kishim me instruksion dhe një tre herë. Ishte, dhe me dhe protokoll që duhet të zbatoj pa tjetër? Pa tjetër. E zbatova edhe të tretën. Në të tretën më duke sikur lëvizin që kështë gjitha, që i bërë dhe një të katërt. Në lartësinë 3500 metra, hoqa dorë nga kjo punë, edhe, po ndërkohë, rruaj aerodromin, ku do shkoj? Ja, afrohesh aerodromit. Ku do të ulesh? Ku do ulesh? Dhe gjatë gjithë kohës e kisha në vëzhgim në plot, pavarësisht punës që bën në kabinë. Do të them diçka. Piloti nuk është mbi njerëzor, është njeri. Dhe me qenë se është njeri, i përjeton të gjitha këto emocionet, jo frike, jo njërën tjetë, por ne nuk e ndjejmë de facto. Unë se kam ndjerë. De facto se kam ndjerë. Asë si kam menduar... Nuk të kaloj jeta parasyve në i moment të tiju, të mendoje si do lija mane... Jo, fare. Por një gjemë ka kaluar... Qfar? Si dokumentar. Dhe primet e pilotit, në rast e fike motorin në ajer. Edhe, dhe më nëtë situash, edhe pikën mi e kam parë në atë blokun tim, që unë se kishë me vete, por... E kishë të memorizuar. Të memorizuar, dhe vetëm për këte punon të mëndje, para zë që tjetër. Bërë dhe lëshim në katër, tuk, unë desë. Më të ndhaurë të hidhësh me katapultë, unë i thash përvinë pikë. Mirë po, në dhënje, a i nuk gjonte për arsëse bateria ra, dhe në dhënje kërkohet me shumë energi elektrike. Nërsa unë të gjoja, a i më thoshte veprimet që duen bërë për të vedhë me katapultë. Të shpëtoj e vete në atë rast? Jo më lidhë kamët, jo hidhë fanarin, njëra pas tjetër, si qanë të veprimet që nuk i duen popullatës, por që në fakt duen bërë së është një protokolli i tëri, dhe i bërë nuk zbatova asë një ndërta, zbatova vetë në vendimi që mora vetë. Që ishte të ulleshe me gjithë avionin në aerodrom? Në aerodromin tim. Pas që mund të harria në aerodromin veror, ku kemë flutruar e me Delon e me Petritin në Pishporo, mund të harria, lartësin që kisha mund të harria, mirë po, këthej kokëm rapa, kisha aerodromin tim kisha më afrë, që që bëra krasimin, dhe erdo në aerodromin tim. Në lartësin
1502 metra, lëshova rotat. Pas një rot, nuk ishë lëshuar. Rota e parë. Ajo ishte me rezikshme. Shumë e rezikshme. Ajo ishte me rezikshme. Me gjitha të e mora për asysh. Në lartësin 500 metra, hapo flatër dhe i qymë në djantë disa kapak për frenimin e shpejtësis, për zonjë. Edhe, pajtë ula, dhe mërë kam bërë një ule që edhe me motor shu, të ndezur nuk e bëjë dot. Një ule të butë. Shumë të butë, edhe me motor të ndezur nuk e bëjë dot. Mirë po, ullë aeroplani, puzi tokën, e puzi, nuk ullë, nuk ullë plasë. E puzi aeroplani tokën, jo në pistë, po në grundë. Për arsye se po të isha ullë në pistë, rrotë e parë ishte e mbyllur. E mbyllur? Edhe do digjesh. Nuk përplasesh. Do digjesh. Do digjesh. Edhe heci 100 metra, momentin e parë, heci një 200 metra aeroplani, me hundën lartë, i ra shpejtësia aeroplani, ullë hundën, u frenua me njerë, mëra koka në në shenjesë për para, këtu në vetë pa ta një të qarë. Edhe thash vetë në vetë të pëjmë, me njëherë, si king, të shkoj me kajtë lumësi unë, edhe vajtë i majtë. Edhe ashtu shkoj. Qëfar të tha komandantë në mbrapa? Një gjë është e bukur që nuk të harroj kur. Dy shokët, se ullën në drejtim të kundër të ulljes e shokëve, të ulljes se nuk kisha lartësi për të ullë në drejtimi që ullë ishën për herë. Unë ullë në kurs verior. Dhe do hapja kabinën. Mirë po doja të hapja, mirë po si regullë dhe doja që kërëme të zonë një. Alamani Saku dhe organ qipi të dy me njëherë hipën në kabinë të kunë dhe thamë kërëme të zonë të dy nuk jetojnë ma. Zbrita dhe ju paraqita u dhejtë të fëtërimit që ishte bërdu taqë dhe e nuk jetojnë ma një spas dhe e. U parashita, shohë komandant, oficer, sina kre ullin të të ruar. Qar ullin të të ruar, bëj dhe të hapat për qafoj njërë, se nuk kam atakat. A i kështë vdek para me. A i shumë kështë stresuar. A i shumë kështë e të ura i këtë moment. Shpalla i hero, merte ndo një lavdërim, ndo një ngritje në detyr, një njëri që bënte një aventur të tjil? Absolutisht, u dekorohe me urdin flamurit klasit parë. Ishte një dekorat që patë marrë dhe vapori Vlora në atë kodë më nishte një vlerësim kështë e madhë. Shumë e madhë. Pas taj kam njohë propaganda bëri punë në saj, gazetat vu, televizori po ashtu. Ishe i famshëm në atë kohë? U bëra vipsis. Ishe vipi asaj kohë, e marrë me mëndër.